Nxënësit e klasës së parë, përkatësisht e para 1 e shkollës fillore Vasil Glavinov, tashmë 2 javë nuk vjojnë mësimin. Shumica e prindërve kanë vendosur që fëmijët e tyre të mos i dërgojnë në shkollë. Atyre u është sjellur një mësuese e re, të cilën ata nuk e shohin të arsyeshme. Klasa e para 1 numëron 24 nxënës, nga të cilët 15 janë të rregullt. Drejtori i kësaj shkolle, Qemuran Kuçi, tha që mësimi vazhdon në këtë klasë në një numër prej 3-4 nxënësish. Kur ekipi ynë u ngjit në klasë, aty nuk ishte asnjë nxënës. Ai gjithashtu demanton faktin që mësuesja e dikushme është larguar nga puna. Drejtori i shkollës Vasil Glavinov, i cili nuk deshi të prononcohet para kamerave, shkurtimisht përmes një bisede telefonike, tha që mësuesja e cila ka dhënë mësim në klasën e para 1 nuk është larguar nga puna, por tani i jep mësim në një klasë tjetër. Drejtori nuk dha shumë detaje, nuk dihet se prej kur ka filluar me punë mësuesja e re Natasha, meqenëse ajo nuk pranoi të flasë para kamerës sonë. Moskënaqësinë e tyre prindërit e kanë shprehur nëpërmjet një ankese, të cilën e kanë dërguar në komunën e Çajirit, ku bën pjesë shkolla Vasil Glavinov. Në ankesë shkruhet se ata janë kundër zëvendësimit të mësueses Aleksandra, me të cilën tashmë fëmijët janë mësuar. Siç shkruhet në ankesë, prindërit thonë se për herë të tretë po bëhet ndryshimi i mësueses kujdestare të kësaj klase. Ky fakt, sipas tyre, mund të ndikojë në demotivimin e fëmijëve. Prindërit, duke u drejtuar kryetarit të komunës së Çajirit, kërkojnë që mësuesja e re të dërgohet atje ku është vendosur mësuesja e fëmijëve të tyre. Nga komuna thonë se drejtori ka vepruar në bazë të dispozitave ligjore. Është e drejtë ligjore e drejtorit në bazë të ligjit për arsim fillor, por edhe në bazë të rregullorës së vet funksionimit të shkollave, të bëj sistemimin e mësimdhënësës në këtë rast, e cila kthehet në vendin e punës pas një pushimi ligjor të marrëdhënies së punës, në atë vend punën në të cilën vlerëson vet drejtori i shkollës. Nga komuna u tha se ankesa e parashtruar do të merret parasysh dhe se së shpejti do të ketë një përgjigje. Përndryshe, shkolla fillore Vasil Glavinov është shkollë me etnitete të përzierë. Në të mësojnë shqiptar, maqedonas, rom dhe bosnjak.